Përshëndetje të nderuar shikues, sot do të flasim për çështjet e fytit. Njerëzit gjithmonë thonë po mbledh fyti, kam një dhimbje, nuk di çka kam. Dhe aktualisht prej 2 vjetësh ashtu edhe një frikë tjetër, UBU, Covidi. Praktikisht edhe Covidi mund të shfaqet me dhimbje fyti, por dhimbja fytit është shumë më hershme edhe shumë më e shpeshtë se sa tek ata njerëz që shfaqet vërtet sëmundja Covidit. Dhe kjo mund vi për shkaqe nga më të ndryshmet. Por po t'i ndajmë në grupe, njëri është nga ftohura dhe tjetra është nga infeksionet ndryshme bakteriale, virale, por edhe kërpullore. Gjithë njerëzit e din, ka ndaj me një kurent ere, ka ndaj pra një kondicioneri, është veshur jo mirë, dhe me thanë ka dalë shumë trash në një kohë që nuk është kaq fresk, ose ka djersitur shumë dhe nuk ka pas kujdes për ta bërë. Kjo është shumë e thjeshtë dhe shumë e kuptueshme për të gjithë. Ndërkohë që e dyta mund të jenë infeksione bakteriale, virale, por edhe të mykut. Ne duhet kemi një bindje tashmë, ta krijojmë këtë bindje se shumica jonë në trupin ton kemi myk, kemi kërpulla që ne janë zhvilluar si pasojë ushqimit keq, si pasojë mos kujdesit, si pasojë infeksioneve ndryshme. Dhe ne duhet ta shtrojmë këtë pyetje para vetes dhe të mundohemi që ta kurojmë, ta shmangim. Mënyra më mirë është me shmang me ushqime, por edhe me këto alternativa që janë çajrat, vajrat, bimore, të cilat na ndihmojnë për një rregullim më të shpejtë të sistemit ton, sepse organizmi si thua i një njeriu të rritur përmban plot 1.5 kg, pra 1 kg e gjys baktere, të cilat rregullojnë funksionin e zorëve, tretjen dhe gjithë sistemin fiziologjik të njeriu. Në kohë që ky raport prishet, kur një nga llojet më të zakonshme, po themi, Escherichia coli shtohet më tepër, na shkakton diare, dhimbje koke e gjëra të tjera. Ndërkohë që ajo është prezente në trupin ton, por jashtë prish raporti. Dhimbja e fytit na shfaqet, ajo mund na shfaqet me një marrje të zanit, me një shtim të kolitjes apo teshtitjes si thua, dhe ana tjetër është që na shfaqet me majisje. Çfarë është kjo majisje? Në fakt acarohen gjendrat limfatike të trupit ton dhe në rastin konkret këto që ndodhen pranë fytit dhe janë si reagim i trupit ton ndaj këtij infeksioni, pra që mund të jetë bakterial, viral apo kërpullor. Pra trupi i ndez dritat e alarmit edhe sirenat dhe ngrihet për ta luftuar këtë. Dhe kjo shfaqet me vështërsinë frymëmarrje, vështërsinë folur dhe me gërvishje të fytit e tjera me radhë. E kemi thënë gjithmonë që mënyra e parë është bashkoj plaçkat, edhe kockat, edhe drejtohu te doktori. Është një mënyrë shumë e mirë, vazhdon të ekzistojë, ndërkohë që mënyra tjetër është që ne të mos alarmohemi kaq shumë sa për të shkuar për të qetësuar edhe sistemin shëndetësor, por të kujdesemi fillimisht të kuptojmë se në çfarë shkalle është kjo. Dhe nëse është në shkallën e lehtë, ne kurojmë shumë lehtë, shumë mirë në kushtet e shtëpisë. Çfarë duhet të bëjmë? E para të bëjmë shumë kujdes me veshjen edhe me sforcimin. Pra me veshjen ta kemi të përshtatshme për stinën dhe e dyta të bëjmë kujdes që kur vishemi, mos vishemi shumë trash për të shkaktuar djersë, si të thuash, pa nevojshme për trupin dhe as shumë lehtë që të mos ftohemi gjatë kohës që lëvizim. E dyta shumë e mirë është mos sforcohemi shumë, se kur sforcohemi në këtë gjendje, ne acarojmë, trupi lodhet, vazhdon dhe luftën ndaj këtij infeksioni që na është shfaqur dhe krijohet një vështërsi, pra ne na shtohet, na acarohet më tej gryka, fyti e shumë e rrallë. Dhe shumë e rëndësishme të tregojmë kujdes të ushqimet. Në këtë rast ne duhet konsumojmë më shumë supë. Ne duhet konsumojmë më shumë një dietë të balancuar dhe të shtojmë vaktet dhe të ham ushqimet e duhura. Dhe shumë e rëndësishme, thënë gjitha këto përgatitore, është që ne të konsumojmë çajra. Në rastet kur ne na shtuar ky inflamacion, duhet të konsumojmë deri në 4 çajra në ditë. Natyrisht gjithmonë kemi thënë gjysmore, 3 çerekore, mundësisht edhe 1 orë larg vaktit ushqimor, është fortësisht e këshillueshme të mos ta pim çajin e nxehtë. Ka një keq kuptim tek njerëzit. Po ti në çaj shumë i nxehtë dhe shumë i ëmbël, ne na shëron nga smundja. Jo. Edhe nëse duam ta ëmbëlsojmë me mjalt, duhet bëjmë dy kujdese. E para të mos hedhim shumë, nuk na duhet tepri mjalti në çaj, dhe e dyta shumë e rëndësishme, çaji të jetë ftohur gati në masën që ne duhet ta pim përpara se të hedhim mjaltin. Nëse mjaltin e hedhim sa na vjen çaji në tavolinë apo sa na sjell nusja në shtëpi, ne kemi dëmtuar vlerat e mjaltit dhe nuk e marrim. Dhe shumë e rëndësishme për fytin ton, për shëndetin ton, mos ta konsumojmë të nxehtë çajin. 35 gradë, 40 gradë është normale dhe e bën po aq mirë, bile më mirë efektin se sa po ta konsumojmë të nxehtë që na djeg
ato paretet e fytit do deri në stomak dhe ka shumë tendencë të krijojë ulçe në stomak, pra duhet ta shmangim këtë. Çajrat janë të zakonshme që kemi thënë për fytin, të gjitha janë mira, kombinimi i tyre është gjithmonë i mirë. Është i mirë shumë çaj i shtogut për si antiinflamator, është janë çajrat e malit si sideridis ashtu edhe erigoni, është kamomili, por edhe rozmarina janë të mira, por shumë e rëndësishme dhe shumë e rekomandueshme është që këto çajra të jenë të kombinuara. Në rastet kur kemi kështu vështirësi të shtuar të frymarrjes apo acarim të teshëm, mundet që në çajrat shtojmë edhe ndonjë vaj bimor, disa pika të mentes, disa pika të eukaliptisit. Mundet edhe të kombinojmë me një tenxhere në mbrëmje në shtëpi, e cila valon atje dikon edhe kemi hedh disa pika ose për shembull të dafinës ose edhe vetë gjethen e dafinës. Ajo avullimi i tyre na lehtëson, na i hap rrugët e frymarrjes dhe na lehtëson frymarrjen dhe na, si thua, na lehtëson edhe dhimbjen apo mërzinë që na shkakton prania e inflamacionit të fytit. Thënë të gjitha këto, do t'ju rekomandoja që me shfaqjen e dhimbjes fytit të mos alarmohemi, të bëjmë kujdes të marrim një relax të trupit, krijojmë kushte të pushimit, të bëjmë shumë kujdes në veshjen tonë, në ushqimin tonë dhe të ndihmojmë me çajra. Të gjitha këto rekomandime në lidhje me kujdesin që do të keni ndaj inflamacionit të fytit, do t'ju ndihmojnë që ta kaloni lehtësisht edhe pa shpenzime.